Atëherë përshëndetje. Sot desha të bëj një video për ju bletarët e ri që ma keni kërkuar shumë se si ti vendosim kornizat tek bleta, si ti vendosim kornizat e reja ose si mund të bëjmë lëvizje me kornizat e kosherja. Kjo është një nga kolonit nukleusat që unë i kam ndërtuar me 3 prill, që i kam postuar disa nga ato, edhe kjo është një nga ato. Edhe këtu desha të tregoja një që çfarë duhet bëjmë te kjo me fjalë. Atëherë te korniza e parë, gjithmonë duhet ta dim që këtu është me nektar edhe me polen. Atëherë kjo është korniza e parë. Këtu e kam mbushur me nektar edhe me polen. Nësor është poleni, te është me nektar. Normal që kjo ka edhe pak nga shurupi që unë kam hedhur. Ndërsa kjo korniza këtu, kjo është e re, është e punuar. Këtë kornizën unë e kam pas lënë këtu, kjo e ka punuar, e ka ndërtuar, dhe unë sot ja vendosa, e spostova këtë më këtej, dhe i vendosa kornizën e re. Gjithmonë kornizat e reja, si të punuara, si të pa punuara, ja vendosim gjithmonë këtu. Njërë unë ja vendos këtu derisa bleta ta punoje, pastaj ja spostoj më brenda. Edhe kjo është e punuar si shihet komplet. Vetëm këtu në cep s'është punuar akoma mirë, këtej është komplet e punuar. Edhe unë e spostova e vendosam pak më këtej. Nuk marrim kornizat edhe ja vendosim direkt një pilli, një kornizë, një pilli, një kornizë. Këta kam vënë re të shumë bletarë që më shkruajnë dhe që flasim, thotë si ka mundësi pjelljen bleta e nxjerrë hedh jashtë. Ai normal se e nxjerrë hedh jashtë sepse pjellja ftofet. Në moment që ftofet vdes edhe bëhen kështu si akull. E nxjerrë hedh jashtë ose dalin si fara të zeza. Kjo është gabimi që bëni, se nuk mund ja vendosësh kornizë pjellje, një kornizë një pjellje. Nuk e ngroh dot bleta të gjithën atë. Kështu që ja marrim avash avash. Spostojmë një kornizë e vendosim këtu, është ndërtuar. Mas pak diç duke parë se është zgjeruar pjellja dhe duke ja spostuar më andej. Ose nëse është pjellje, nëse është kornizë e punuar edhe është e zezë, atë e preferon më shumë pretresha për ta pjellur. Atëherë nëse këto janë të treja me pjellje, mund t'ja vendosësh edhe me pjellje të vulosur. Nëse i ke dy me pjellje të vulosur, mund t'ja vendosësh një kornizë të zezë këtu, atëherë mund ta bëje me pjellje, por edhe varet nga numri i bletëve që ka kosherja. Nëse ka pak nuk e punon dot, nuk e pjell, nuk bën shumë pjellje. Këtu jemi te korniza e dytë. Dhe arsyeja pse unë e vendosa këtu, dhe pse kjo akoma ka punë. Ja vendosa sepse kjo kishte dy korniza këtu në gjithë, ishin me nektar shumica, edhe me polen. Edhe te kjo këtu kishte vazhduar pak duke hedhë vezë, sepse këto 3 tjera që janë këtu i ka me pjellje. Edhe kjo si shihet, është me polen, mashallah, sa më shumë polen që të kenë, aq më shumë pjellje ta dini që do bëjnë. Ndërsa te kjo pjesa këtu e ka bërë pjellje ditore. Kështu që kjo ka vazhduar ta zgjerojë pjelljen me 4 korniza. Edhe gjithë ky nektari, se ju do thoni kjo ka këtu plot nektar, pse ti nuk ja spostove këtë këtu që ta bëje pjelljen. Këtë nuk ja spostoj, sepse në moment që bleta do në hapësirë, e merr këtë që shikoni që është gjithë këtu, e merr dhe e sposton te kornizat e tjera dhe hap vend për pjellje. Këtë bleta e bën vetë, nuk është problem. Gjithmonë kur i duhet hapësirë, shikoj këtu e ka prishur polenin, se kjo herën tjetër kur e kam kontrolluar unë ka qenë gjithë polen. Tu e ka konsumuar polenin edhe e ka fut pjellje ditore. Atëherë kemi 2 korniza me ushqim, me polen edhe pak pjellje. Kjo këtu është korniza e tretë. Kjo korniza ka qenë këtu në cep. Po ta shikoni këtu kam vënë një pjesë polisterol, ka qenë këtu në cep dhe kjo është kornizë e re. Por te kjo vura re që pretresha e ka pjellur, ka bërë pjellje ditore, e ka mbushur pothuajse cep në cep. Se disa mund ta fokusojë kamera. Mashallah. Kjo është me pjellje komplet, prandaj e kam vendosur në mes. Këtu ka sjellur polen, gjithmonë polenin ja lën rreth pjelljes, edhe këtu e ka kurorën me nektar. Mashallah, kjo është me pjellje deri në fund. Bukuroshja ka bërë një punë shkëlqyer. Edhe nga ana tjetër po ashtu, është komplet me pjellje ditore. Prandaj në moment që është e bardhë dhe me pjellje ditore, unë gjithmonë i marr dhe i spostoj i fus më në mes, që të rrihej më ngrohtë. Ato që kanë më shumë pjellje ditore dhe janë sidomos kornizat e bardha, ato duan më shumë ngrohtësi, prandaj ja kam spostuar më në mes. Vazhdojmë tek korniza tjetër.
Si shihet kjo nga që ka ndejt goxha kohë. Kjo ka sjell goxha për ujë, ti si duket, shikoj se e ka bërë rëndësore, duket ka dalë, ka mbush me nektar edhe me ushqim që i kam hedhur unë pak. Kjo është një kornizë, kjo është komplet me pjellje deri në fund. Kurorën e ka normal me nektar. Edhe kjo është me pjellje ditore, ndërsa këtej ëndësore është me pjellje si diamant, që them, unë nuk e di sa mund t'i kapë kamera. Ndërsa këtej është me pjellje komplet ditore. Edhe këtej është me pjellje ditore komplet. Tu është me pjellje disa ditë më përpara, është bërë si diamant. Shpresoj të duket. Po duken edhe diamantat e bardhë. Këto kanë më shumë. Ndërsa kjo edhe kjo janë dy korniza në fjalë, janë më shumë me pjellje ditore. Kështu që këto pjelljen ditore unë gjithmonë ja spostoj më në mes. E tymosin, pavarësisht se bleta është shumë e qetë, normal që tymosja duhet. Edhe kjo tu, pash që ishte me pjellje. Kjo ka vazhduar këtej të vulloset, ndërsa këtej krau tjetër është komplet me pjellje ditore. Këtu në fund keni edhe mbretreshën. Pavarësisht se kjo është shumë e shpejtë, se ka do të syri që ta shikoni shpejt. Tani është në fund kornizës. E keni këtej në cep. Mashallah, bukur vashjenjë. Ka bërë punë shkëlqyer. Edhe këtej ka vazhduar të vulloset, këtej është me pjellje ditore. Kështu që ja kam spostuar edhe këtë këtej. Për momentin nuk kam me korniza të reja, kështu të reja, thash korniza të punuara, dhe kam marrë një kornizë të pa punuar, e re, fringu, edhe do ja vendos këtu. Dhe kjo do e ndërtoj këtë shumë shpejt, sepse do të detyrohet ta ndërtoje, sepse këtu ka pjellën dhe këtu e ka poshtë, dhe do e ndërtoje. Është ky polisteroli këtu nuk po e nxjerr dot, por kur ta shihni nga brenda është plot me bletë. Kështu që puna e këtyre është që të ndërtojnë këtë kornizë. Ushqim ka mjaftueshëm, nuk do ushqej. Kështu që kaq gjithmonë, pasi të ndërtohet kjo, kjo do jetë me pjellje të vullosur brenda javës, këtë e vullosin komplet. Kjo do jetë e ndërtuar, kur ta kontrolloj javën tjetër. Pasi kjo tjetër e ndërtuar, mbretëresha mund të kaloj edhe aty të bëje pjellje, unë i vendos një kornizë tjetër e spostoj më këtej. Edhe kështu vazhdojmë gjithmonë. Nuk marrim korniza të reja dhe ja vendosim një këtu, një këtu, një këtu, një këtu, sepse kështu e dëmtojmë bletën. Sidomos kur është një koloni e vogël që nuk i mbulon dot të gjitha kornizat. Pjelljen ditore mundohemi që t'ja përqendrojmë sa më shumë në mes, që të rrihet sa më ngrohtë dhe bleta të përparoje sa më mirë. Në moment që ftohet pjellja, duket sikur ke plot me bletë, po ato nuk punojnë, nuk dalin. Nuk të ecin mirë pastaj. Dhe keni problem me smundje. Dikush thot ka këtë smundje, dikush thot me nxjerrin bletë të vdekura jashtë. Normal që këto bëhen nga gabimi jonë që i vendosim korniza vend dhe pa vend. Se dikush më tha kështu, më tha njëri, tha vendos çdo pjellje, çdo kornizë ka pjellje, vendosi një të re se mbretëresha e mbush plot me pjellje. Mbretëresha nuk ta mbush plot me pjellje, nëse ajo nuk ka ushtrinë e fuqishme që ti mushe, ti mbuloje kornizat. Dhe si shikohet në të dy anët, unë i vendos polisterol që të rrihet sa më ngrohtë, edhe pse koha është shumë e mirë, shumë e ngrohtë. Tu kam edhe një shirit me acid oksalik, normal që edhe e mbuloj. Mbase mund t'i bëj përsëri një video, një herë tjetër, kështu që mund të më bëni një koment aty poshtë ose në një sugjerim se për çfarë doni të bëj një video që të mund t'ua tregoj me aq sa di unë, se të paktën me mënyrat që përdor unë. Kështu që t'ja kaloni mirë dhe dëgjojmë në një video tjetër. Por gjithmonë mbani mend mos bëni gabimet vendosni kornizat pa punuara në mes të kosherës, në mes të kornizave me pjellje. Sepse bleta largohet nga ato dhe do t'ju ftohet pjellja dhe do keni probleme me bletët. Do krijojnë smundje pastaj. Kështu që t'ja kaloni mirë dhe shumë faleminderit gjithëve për like dhe për subscribe dhe për gjitha. T'ja kaloni mirë dhe shihemi në një video tjetër.